Garda Republikës ka dy pjesë, pjesa e Bashkisë Tiranës do t'i kthehet si 2.5 hektar parku Tiranës. Kështu që me një vendim qeverie, kryeministri Rama dhe ministrat i dhanë dhe i falën qytetit një hapësirë që ishte një zonë e paksesueshme nga qytetarët, kryesisht përmjet ushtrisë dhe të gardës, por tani e gjitha do të shkojë në administrim të Agjencisë Parqeve dhe Rekreacionit. Ishte ky premtimi që kryetari bashkisë Erjon Velia u bëri vitin e kaluar banorve të Tiranës për të mos betonizuar hyrjen e liçenit artificial. Madje premtoi se pjesën e gardës së Republikës që administronte bashkia do ta vinte në funksion të parkut, duke falendëruar edhe kreun e qeverisë për vendimin që kishte marrë me VKM. Në shtatorin e vitit kaluar, Partia Demokratike e denoncoi këtë fakt duke publikuar dokumentat e firmosura se në këtë vendim nuk bëj fjalë thjesht për një dhuratë për kryeqytetasit, por për një plan të mirëfillt për ndërtimin e kullave, pikërisht në hyrje të liçenit në zonën e Ishgardës. Edhe pas disa muajsh, Partia Demokratike deklaron të njëjtën gjë. Zëdhënësja demokrate Ina Zhupa akuzon kryebashkiakun Veliaj për mashtrim, duke zbuluar edhe arsyen. Zona e gardës së Republikës nuk do t'i kthehet parkut, siç thot Erjoni, tek liçeni artificial, por bashkia po bën gati infrastrukturën për kullat private që do të ndërtohen në këtë zonë. Sipas Partisë Demokratike, teksa priste shpalljen e rikandidimit për mandatin e dytë, Erjon Veliaj 4 ditë më parë kishte hapur tenderin për ndërtimin e një rruge të re me gjatësi prej 650 metra, me qëllim favorizimin e oligarkëve që do të ndërtojnë aty kullat. Rruga nuk ka asnjë vlerë të shtuar për qytetin, por ajo do të marrë 2 milion euro nga taksat e qytetarëve për të shërbyer klientëve të Ramës dhe të Veliajt. Oligarkët do ta kenë rrugën e hapur për ndërtuar kullat mbi 29 metra lartësi, mbi 9 kate me shërbime, parking dhe banim. Duke akuzuar Veliajin se është në shërbim të pastrimit të parave, Partia Demokratike kërkon prej tij përgjigjen e këtyre pyetjeve. Pse heshtë ai para qytetarëve që duan të din fatin e mushkrive të vetme të qytetit? Cilit oligark ja ka premtuar Veliaj ndërtimin e kullave tek parku i liçenit dhe sa parat pista do të pastrohen në tok publike? Cilat janë interesat dhe fitimet e Veliajt dhe shefit të ti në këtë aferë betonizimit parku? Tenderi për ndërtimin e një hapësire të re rrugore u hap nga Bashkia e Tiranës pak ditë më parë. Rruga do të ketë gjatësinë prej 650 metrash dhe të ndarë në dy segmente. Segmenti i parë, sipas projektit përfundimtar me gjatësi prej 200 metra, fillon në kryqëzimin e rrugës së Kosovarëve dhe përfundon në kryqëzimin e rrugëve Dora Distria me rrugën Sami Frashëri, ndërsa segmenti i dytë ka një gjatësi 450 metrash. Terreni ku segmenti në fjalë parashikohet kaloi është shpati i Kodrës në krah të parkut të liçenit, i cili përfshihet brenda territorit të Ishgardës.